Zbulohet një tjetër skandal në Ministrinë e Mbrojtjes. Vision Plus ka zbardhur një tjetër shkelje të rënd ligjore në këtë ministri që mban firmën e zyrtarit më të lartë Arben Imamit. Bëhet fjalë për blerjen e helikopterve për transportin e personaliteteve, kontratë që shteti shqiptar e lidhi me një kompani franceze prodhimi. Por përpara se të lidhej kontrata, ministria ngriti një grup pune në përbërje të cilit ishin 5 ekspertë të fushës, mes tyre dhe komandanti i detashmentit të transportit VIP, Major Ndrec Lusku. Atyre u kërkua vlerësim për blerjen që duhet të ishte opinioni bazë për të firmosur kontratën. Kjo është korrespondenca mes ministrisë dhe grupit të ngritur. Pas analizës së holësishme, ekspertët rrëzojnë kontratën me argumentat. Grupi i punës se konsideron ofertën e paraqitur nga kompania Eurocopter, datë 22/12/2010, për helikopterët EC-135 dhe EC-145, si jo të përshtatshëm për transportin ajror të personaliteteve të larta të shtetit. Helikopteri më i pranueshëm për këtë qëllim rekomandojmë të jetë EC-155, pasi ka kapacitet e transporti, volum të brendshëm shfrytëzimi dhe specifikime teknike të një kategorie më të lartë se EC-135 dhe EC-145. Grupi i punës nuk jep vlerësim për çmimin e blerjes së helikopterëve, por rrëzojnë kontratën për disponueshmërinë e tyre. Ata evidentojnë se në dokumentacionin e ofruar nga kompania Eurocopter mungojnë të dhëna teknike, si fuqia e motorëve, kozgjatja e fluturimit, lartësia maksimale e fluturimit, apo të dhëna të tjera të specifikuara në shkresën e Ministrisë së Brendshme në datë 25/8/2010. Mëtej në ekspertizën e grupit të punës, shtohet se helikopteri model EC-145 nuk përdoret nga vendet të tjera europiane për transport VIP dhe për pasoj nuk sjell përmirësim cilësor të kapaciteteve të transportit në Shqipëri, detyrë që aktualisht kryhet me helikopterin në përdorim model A-109C. Por me njerë pas këti relacioni që duket nuk ka kënaqur interesat e Ministrisë Mbrojtjes, grupi i punës shkrihet dhe në vend të tij hartohet një tjetër relacion mbi bazën e preferencave të ministrit. 2 vjet më vonë, një ditë para dorëzimit në Shqipëri, helikopteri në testet e fundit në Francë u rrëzua aksidentalisht, por anashkalimi i opinionit të ekspertëve të fushës ka prodhuar edhe më herët pasoja tragjike në Ministrinë e Mbrojtjes. Shpërthimi i depove në Gërdec, ku humbën jetën 26 persona, pati pasoja fatale për banorët e zonës, pikërisht sepse u anashkalua mendimi ushtarakëve për ta ndërtuar fabrikën larg zonave të populluara.